Sot kemi ardhur në qytetin e Pejës, përkatësisht në fshatin Lugu I Baranit, pasi që na kanë raportuar për disa probleme që kanë pasur si shkak I vërshimeve që kanë ndodhur para disa ditve. E këto vërshime kanë ardhur krejt si rjedhoj e mos rregullimit të kësaj përroske, cila ndodhet mbrapa meje, e që këta banor ka kërkuar nga institucionet për rregullimin e saj, mirë po akoma nuk është bërë një gjë e tillë, e për shkak të vërshimeve I gjithë uji ka hyrë në shtëpitë e tyre e që I ka lënë shumë të dëmtuara këtë pjesë. E për të biseduar më në detaje lidhur me këtë situatë, do të flasim këtu së bashku me kryetarin e këtij fshati, zotri Fazli Kelmendi. Zotri Kelmendi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Atëherë, zotri Kelmendi, ju na tha që problemi kryesor I përfshirjes së fshatit në ujë është për shkak të mos rregullimit të këtij lumi. A mund të shumë na tregu që sa kohë keni dërguar ankesë në komunë për rregullimin e saj? Ankesa kemë dërgu me vite me kërkesat e pandama kemë bon apel për gjësysh për këtë ujë. Kjo është një ljumë shumë I rëzikshëm se merë një fuqit ma dhe nga bjesht e strelësit e dektere si bjenë në drinjë. Oshtë një vërshim si vetëm që ta që e kanë pasë. Oshtë kemë kërku 100 herë që ta bojmë një korit. Që ty në që banojnë për skenë këta njënë të mytën nujtë, sa herë kë ljumë që merë dhe më thonë rritje në ujnë, kë bërë një vërshim shumë e rëzikshme. A le për banorë, për dhe fëmija, në këtu për pje dalin dhe favura të liga, që mundën me të hupin në jetën. Para shumë vite kanë hupë dhe jetë në fëmija në këtë ljumë. Kem kërkue me cindra heret, në bojnë një njëm për këtun, premtime ka pas nga komunja e pesë, zëtëri nga zmenë mazjeri, Po mirë tëri me sot nuk kem po halo kur gjonë diqka konkret si kanë morë iniciativë për të ka përcy këtë situatë që përna pëngon në shumë ku në këtë fshatë. Gjatë kohë sa ju I keni dërguar ankesën, apo besoj që keni qenë edhe ju personalisht në komunë për dërgim të saj, a ka dalë dikush me bisedu me juve, a ju ka thënë diçka në lidhje me këtë, a ju ka thënë ndonjë shpresë për realizimin e kësaj? Ka shpresa, ka plot, me kryetarin, me njën kryetarin, këto e kemë edhe deputetin në Zërberishën, kemë kryetarin e lidhë demokratikë, bëjmë Kelmendin, të gjithi I kom nëftu edhe kemë pas kërkesa dhe një orë një gjumë për bashkë, për të me morë parasysh këto gjona në këtë fshatë, po nuk e temë e sot nuk kemë po halo kur një sënë që kalë morë iniciativë për këtë punë. Po ju si bashkë qytetarë të këtij fshati keni marrë ndonjë iniciativë për rregullimin e lumit në mënyrë që të bëhet izolimi I rasteve emergjente siç janë edhe vërshimet e këtyre ditëve? Vështirë të merr se fshat ose se një person të merrte për këta ujë. Nuk ka kurfarë në më thonë fuqie një prefatet për të pretë këtë ujë. Këtë ujë është shumë I rrezikshëm sa unë të thashtë edhe e ceka. Këtë merë një fuqi pej bjerëve strelëzit. E të poshë vjenë e dere këtë ndri. Kjo shpi e këti fshatarit ka qenë për mi një metre diçka ujë në borë ka basën. Këtë në kokon gjeni asë një herë me dalin për pa morë me hipen në maqina dhe në traktora me dalin për I shpiz vetë. Edhe këtë për fundi këtu. Të gjitha këto shpije kanë qenë në mytu në nëjë, edhe më në tepër. Po mirë fshare si komune, kem prit, kem nga këbo në kesa, primtime ka halon nuk kem po diqka si janë është konkret për këtë ujë. Gjatë kohës së vërshimeve, ka ardhur dikush prej shtabit emergjente së bikomunës me vizitu dhe me bë gjendjen? Janë zemë fikset jenë ardhën për dhe një njëmë për me shpëtu me I tërhek për I vërshin në këta shatartë. Vetëm zemë fikset të kush s'ka pas më, s'ka morë më masa këtë punë. Faleminderit shumë, zotri Kelmendi. Ashtu dhe ju. Atëherë, Flora, këtu afer kam edhe zotri Agronin, banorin I cili e ka përfshi ujë I shtëpin e ti, që do të na flasë pak më shumë në lidhje me dëmët e cilat ja ka shkaktuar këto vërshime. Agron, përshëndetja. Përshëndetja dhe juve. Atëherë, a mund të një Agron me na tregu se cilat janë dëmët që I kanë shkaktu vërshimet në shtëpin e juaj? Me shpi, me ujë, me ishi, me krejtë të në në kabon, katastrofë. Kemë prej Për I kërëtarit me të përbohet në zidhje, s'ka kur gjonë. Agron, sa ka qenë nivelli I ujit që ka dëpërtu në shtëpi dhe ku keni qenë gjatë kohës kër ka fillu me hy ujit? Në konë në shpi.
I kom thirë edhe emergjencën, ka thonë thirë gjafiks, e kanë pa, kanë thonë s'kem shka mu bon, kënë shkun pun të vetë. Pro, momentin që ju i keni thirë gjafiks, ata ta menjarë kanë nërë vendin në nxarjes? Po, e kanë pa vendin në nxarjes, e kanë këqyrë, s'ka të pa shka me bon, kënë shku prapë anajnë. Sa dit ka qëndru ujim brenda në shtëpi? Një javë ditë. Do më thonë një javë keni pas nivelin bi një metra në shtëpi? Po. A keni vazhdu me najtë mbrenda në shtëpia, po e keni liru, jeni evaku, keni jo, jeni larku për shtëpia? Jo, si s'ka mujtë me prek që aty kena najtë. Dhe për momentin, a është ujë akoma mbrenda jo? Jo, o hek, punë që sa i ngrinjë, sa që ty një sanë, se u ngrinjë, se këtu u konë katastrofë, së më që me dalë kërka hiqë. Ju më tha që ujë ka dëmtuar dhe një pjesë të muri që është i rrezikuar edhe për rrezem. Te po, çamon një nën pjesë, andaj na nuk jem zgjidhë kërka hiq, s'po di më shkam i boksa i zgjidhje. Atëherë pra, a grana po shkojnë së bashku dhe po i shohin pjesën cilën e ka dëmtuar në shtëpinë e juaj? Po. Atëherë Flora siç edhe para lajmërova, po shkojmë së bashku me kameramanin ton Adonis Hasanin edhe me vizitu mbrenda pjesë të cilat janë dëmtuar nga këto vërshime. Atëherë po, shkojmë së bashku. Ndërkohë, derisa jeni duke shkuar brenda, nëse mund ta pyetësh zoti agronin, pra të gjitha komunat kanë filluar, kanë formuar po. Në fakt komisione për llogaritjen e dëmeve që janë bërë në për ekonomitë familjare, por edhe në sektoret e tjera. Do ta pyesësh nëse është lajmëruar për një gjë të tillë? Po. Atëherë, agron, e kemi një pyetje nga studio. Flora na thot që shumica prej komunave të Kosovës kanë fillu me krijimin e komisioneve për dëmët e cilat janë shkaktuar nga vërshimet. A keni mujtë të me u lajmëru në komunë të këto komisione, ose a ka arë dikush prej komisioneve me po gjendje? Kërkushar, po bujmë kërkesa, kërkush po je, për më time po je, po, kërkush po vjen, asë më në këshyra, asë sanë. Dhe të edhe që atë për punë të vota, o tjetër mos ishe kush kësojde. Pra nuk ka ardhë kërkush me i vizitu dhe me e pa. Atër, kjo është toka juje punuse, po, cilën e ka përfshi uje? Këtë pjesë e këthena e shini me bërlog me krejt, për zdo sejnë në duhet me dalë e me hek bërlog të në kuhën. Pra, lumi jo ka sjellë edhe gjitha mbeturinat që kanë qenë... Gjithë shka këtu është bo fështirë për mërë një. Dhe tokën cilën ju e keni mbjell është e dëmtume, a mund do të me u riparu ose me u rregullu, a ka gjasa? Ka gjasa, duhet për nëvirë me dalë me murë rëgatë ose me bu diqka me rregullu, se më bukur problem me punu. Pra, asë mujë me mjëllë grënë, asë mujë me mjëllë kur gjonë hisa këtë pjesë. Pra ju tha që uje i cili ka hyrë kënej, ka qenë me fuqi matë madhe në këtë pjesë dhe ka dëmtu këtë murin që po shifët këto. E ka prish këtë pjesë në këmena, për zdo se në na jena të mytu në nëj, për zdo se herë djenë, se në na jem që shtu që e përmë ti me kapi kryetari, s'ka kur gjonë, kur kënë heqë, as ki kanalizim, as ki kërka, as ujtë pjesë nuk jem këtë vanë. Pra është një pjesë e dëmtume që përja rrezikon edhe rrezimin e shtëpisë? Po, kjo për çdo se në tash apet, kur të rritë të apet, gjenë e hinë këtu, nuk kem ka më shkua se po kem shumë e bo. A ndodhë shpesh me pas vërshime? Për çdo vitë në qështu e kem. Për çdo vitë në kem qështu që tash të apet, kur të njësë në bjesh ka nëjna mushkri bora, apet këtu rritë katastrofa. Ka peku i dlirë badi hava këtu. A është njëjtë sasia e nivelli të ujit si kur tash? E njëjta, për zdo se në nëjmë të i ujtë qështu. Këtu nuk o mjetë që të zidhe vishë me dalë për këtu ujtë. Sa, atëherë, agron, jam interesu me ditë, sa herë diri tash keni dërgua në kesë në komunë, me qenë se ju po thoni që gjdo vetë ndodhin vërshimet, dhe jo si kur këto vërshimet që kam vërshi këtë vendin. Ja, tu e kem na me që të prru, për zdo vetë e kem që të problem na qështu që duhet në ujtë me hek kesh me ta. Sa herë keni dërgu dërita është ankesë? Veç një herë këmë bo ankesë, nuk këmë bo më në komune. Në më thonë, juve gjdo herë ju hynë, gjdo vetë ju hynë ujë dhe ti ke dërgu ankesë vëtëm një herë? Nuk ka, po du me thonë, po, edhe njëri po bo me në tonë me ju shku për gjithë ditë, nuk po kemë ku asë mua në ku, asë po kemë kërkun. Palim diri që ma kërën. Në shpe juve, si një artë, nuk kemë shumë e bo, që të zidhe s'kem në këtu. Këtu në zidhe, veç me ikë për këtu ujë, që të zidhe s'ka këtu.
Atëherë, Flora, nëse rast se ke diçka tjetër me pyet zotri agronin në lidhje me këtë që bisedum? Jo, Egzona, falenderoj shumë për